Situatë e qetë në ambasadën amerikane në Bagdad pas tërheqjes së grupit të militantëve të mbështetur nga Irani. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu kërkon imunitet për të mbrojtur nga akuzat për korrupsion. Australia krijon një zonë për evakuimin e turistëve, ndërsa pret përkeqësimin e situatës së zjarreve. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, jam Rodina Dervishi. Në këtë emision mund të ndiqni avokati shtetasit turk Harun Çelik, i cili dje është deportuar drejt Turqi, si tha Zërit Amerikës se veprimet ndaj klientit të tij janë në shkelje të ligjit dhe se prokuroria duhet të jetojë këto veprime të palishme. Do të jetë një vështrim gjereve kryesore që shoqëruan presidentin Trump gjatë vitit që lan pas. Do të flasim gjithashtu për një zyrë arkivash në qytetin e New Yorkut, ku ruhen mjaft dokumenta për banorët e tij gjatë shumë dekadave të kaluara. Situata në ambasadën amerikane në Bagdad ishte më e qetë sot, pasi grupet paramilitare të mbështetura nga Irani u larguan nga zona. Tërheqja solli mbylljen e një bllokimi 2 ditor që filloi me militantët dhe përkrasit e tyre që sulmuan kompleksin e ambasadës, duke shkatruar një zonë pritje, duke vënë zjarre dhe duke shkruar grafite, ndërsa protestuan kundër sulmeve ajrore amerikane ndaj një grupi milicie të mbështetur nga Irani. Këto sulme, të cilat u zhvilluan në Irak dhe Siri kundër Kataeb Hezbollah, erdhën si përgjigje ndaj vrasjes së një kontraktori amerikan në një sulm me raketa. Operacionet konsullore u pezulluan dhe Departamenti Amerikan i Shtetit paralajmëroi qytetarët të qëndrojnë larg vendit. Pentagoni është duke dërguar 750 trupa shtesë në linjën e mesme, në atë që sekretari i mbrojtjes Mark Esper e quajti një veprim të duhur dhe parandalues. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu aktualisht ndodhet përpara 2 sfidave. Ai do të mundohet të fitojë zgjedhjet e muajit mars në Izrael, të tretat me radhë, pasi asaj dhe as kundërshtari kryesor nuk siguruan mbështetjen e nevojshme për krijimin e qeverisë së re. Veç kësaj beteje, Netanyahu po përballet me disa akuza për korrupsion, por shefi i ekzekutivit në Tel Aviv tashmë ka njoftuar se do të kërkojë nga parlamenti që t'i garantohet imunitet nga ndjekja penale në rastin kundër tij. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se do të kërkojë nga parlamenti t'i garantojë atij imunitet nga ndjekja penale për akuza korrupsioni. Kjo kërkesë mund të shtyjë fillimin e gjykimit ndaj tij pas zgjedhjeve të marsit. Synimi im është të qëndroj në gjykat për të përballur me akuzat e fabrikuara kundër meje. Të dashur qytetarë të Izraelit, ligji i imunitetit ka për qëllim mbrojtjen e zyrtarëve të zgjedhur nga paditë në raste të nxitura politikisht, që të dëmtojnë vullnetin e njerëzve. Ligji ka për qëllim që të sigurojë se zyrtarët e zgjedhur i shërbejnë popullit sipas vullnetit të tyre. Udhëheqësi i partisë opozitare në Izrael, Benny Gantz, kritikoi kërkesën e Netanyahut për imunitet ndaj akuzave për korrupsion, duke quajtur atë strategji për t'ju shmangur drejtësisë dhe një ditë të mërzitshme për vendin. Gantz dhe Netanyahu do të përballen për të tretën herë në zgjedhjet e marsit, pasi për 2 palë zgjedhje asnjëri nuk arriti të sigurojë mbështetje të mjaftueshme për krijimin e qeverisë. Me 29 ditë ndërprerje, greva kurorore franceze u bë sot një nga grevat më të gjata që nga vitet 80 atje. Grevat mbarkombëtare kundër planeve qeverisë për pensionet filluan më 5 dhjetor. Kompania kombëtare e kurudhave tha se gjysma e trenave të saj me shpejtësi të lartë nuk ishin sot në funksionim. Vetëm 2 linja të automatizuara po funksionojnë në metrot e Parisit. Sindikatat janë përgatitur për greva të tjera javën e ardhshme, kur rihapen shkollat dhe rinisin bisedimet me qeverinë. Në një fjalim televiziv, presidenti Emmanuel Macron riafirmoi angazhimin e tij për rregullimin e pensioneve, por i kërkoi qeverisë të gjente rrugët e një kompromisi të shpejtë me sindikatat. Macron i qëndroi i vendosur parimeve të reformës, duke përfshirë masën e saj më të kritikuar, ngritjen e moshës për pension nga 62 në 64 vjeç.
Autoritetet në jug të Australisë kanë krijuar një zonë evakuimi për të lejuar turistët të shpëtojnë nga zjarret e rrezikshme që kanë shkatruar miliona hektar tokë që nga tetori. Zona përgjatë bregut jugor të shtetit New South Wales u krijua sot përpara keqësimit të kushteve të motit të shtunën. Parashikuesit presin që temperaturat të rriten mbi 40 gradë Celsius, të cilat mund të shtojnë mbi 200 zjarret që digjen tashmë në këtë shtet dhe në shtetin fqinj Victoria. Kryeministri i New South Walesit ka shpallur një gjendje të jashtëzakonshme shtatditore, e cila hyn në fuqi të premten, duke u dhënë kështu zyrtarëve më shumë fuqi për të imponuar evakuime të detyrueshme. Zjarret kanë djegur mbi 5 milion hektar tokë dhe janë më të këqija të regjistruar ndonjëherë në këtë shtet. Një avokat i shtetasit turk Arun Çelik, i cili dje është deportuar drejt Turqisë, si tha zërit Amerikës se veprimet ndaj klientit të tij janë në shkelje të ligjit dhe se prokuroria shqiptare duhet të jetojë këto veprime të palishme. Për një akt dëbimi që ndërmerret ndaj një shtetasi të huaj, jepet një urdhër dëbimi. Ky urdhër shoqërohet me një afat për t'u larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë. Më pas personi mund ta kundërshtoj këtë akt në gjykatën administrative, ndaj është gjykata që e vendos nëse urdhri është i ligjshëm apo i paligjshëm. Sipas avokatit Alban Bengasi, 42 vjeçari Çelik i kishte deklaruar përfaqësuesit të tij ligjor se ishte larguar nga Turqia si mbështetës i lëvizjes Gülen për shkak të kërcënimeve ndaj jetës së tij. Sipas zotit Bengasi, ai u kap në aeroportin e Rinasit me dokumente falso duke udhëtuar drejt Kanadas dhe se kreu disa muaj para burgim në Shqipëri. Avokati tha se zoti Çeliku kërkoi zyrtarëve shqiptar azil politik, por kjo ju refuzua nga autoritetet e policisë së burgjeve. Zëdhënësi i policisë Gent Mullaj tha për zërin Amerikës se ky shtetas ishte i dënuar dhe të mërkurën doli nga burgu. Në bazë të ligjit për të huajt janë bërë procedurat ligjore për largimin e tij nga Shqipëria. Pyetja së zërit Amerikës nëse Arun Çelik ishte kërkuar mbrojtje nga shteti shqiptar si veprimtar politik i rrezikuar në vendin e tij Turqisë, zëdhënësi u përgjigj se nuk kishte informacion tjetër. Avokati Bengasi tha se është e pazakontë që një person i ndaluar për falsifikim dokumentash të mbahet kaq gjatë në paraburgim. Ai tha se fati i mëtejshëm i klientit të tij pas deportimit është i paqartë. Në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016, Donald Trump fitoi në shtetin e Wisconsinit me një përsi prej më pak se 30.000 votash, duke u bërë republikani i parë që fitoi në këtë shtet që nga koha e Ronald Reaganit në vitin 1984. Ndërsa 2020 është tashmë këtu, Washingtoni shihet si një prej shteteve të rëndësishme ku presidenti Trump duhet fitojë për të rizgjedhur. Siç njofton korrespondenti i Zërit të Amerikës Kane Farabao, dy çështje mund të ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve në këtë shtet: procesi për shkarkimin e presidentit dhe vazhdimi i rritjes ekonomike të dekadës fundit. Gjatë vitit zgjedhor, votuesit zakonisht kanë një çështje më të rëndësishme se gjithçka tjetër. Për votuesit nga Wisconsini, ekonomia është duke ecur mirë, thotë ekonomisti Steven Deller. Në fakt, vështirësia më e madhe sot është që nuk kemi njerëz të mjaftueshëm për të plotësuar vendet e hapura të punës. Ky mund të jetë një lajm i mirë për përpjekjet e presidentit Trump për të rizgjedhur. Ka holumtime që sugjerojnë se shanset e një presidenti në detyrë për të rizgjedhur varen nga ecuria e ekonomisë. Nëse ekonomia është në gjendje të mirë, atëherë presidenti Trump ka një shans shumë të mirë për të rizgjedhur. Nëse ekonomia dobësohet, atëherë çdo gjë është e mundur. Gjendja e mirë e ekonomisë ndihmon dhe kandidatët lokal. Ekonomia duket se po vazhdon të shnojë rritje edhe në Wisconsin. Industria lehtë ka bërë një rikthim të fortë duke bërë një nga 3 sektorat më të mëdhenj të ekonomisë së shtetit. Republikani Scott Fitzgerald, i cili është presidenti i Senatit të shtetit të Wisconsinit, po kandidon për postin e antarit të Kongresit Amerikan në një zonë elektorale në periferitë e Milwaukee.
Ndërsa ekonomia mund ta ndihmojë atë në zgjedhje speciale tani, kushtet mund të jenë të ndryshme në vitin 2020. All the indicators. Aktualisht të gjithë treguesit po sugjerojnë se ekonomia amerikane dhe ajo në Wisconsin janë duke u ngadalësuar. Me gjithë papunësinë e ulët në shkallë vendi, Departamenti Amerikan i Punës raporton se Wisconsini këtë vit ka nivelet më të larta të papunësisë në pothuajse secilin nga 72 distriktet e tij në krahasim me vitin e kaluar. Ky shtet gjithashtu ka numrin më të madh të falimentimeve të fermave familjare, një problem që është përkeqësuar nga betejë tregtare të administratës së presidentit Trump. Edhe ndërtimi i një fabrike të premtuar nga kompania tajvaneze e teknologjisë Foxconn me vlerë $10 miliardë në Wisconsin, që u promovua nga presidenti Trump si transformuese, ende nuk i ka përmbushur pritshmëritë për krijimin e mira vendeve të reja të punës. So all the stars seem to be. Duket se të gjithë treguesit janë në përputhje me parashikimin se po hym në një periudhë të një rritje më të ngadaltë ekonomike dhe ndoshta në një recesion të butë. Për këtë arsye, Fitzgerald shpreson që procesi i hetimit për shkarkimin e presidentit Trump në Kongres do të zemrojë dhe do të mobilizojë votuesit republikan në vitin 2020. I think it's going to generate a lot of turnout. Mendoj se hetimi do të rrisë pjesëmarrje në distrikte si ky dhe padyshim në distriktet në mbarvendin, pasi mbështetësit e presidentit do të jenë më të motivuar. Among his supporters. But it's also motivating. Kjo është një çështje motivuese në mesin e mbështetësve të presidentit, por edhe në mesin e demokratëve që janë kundër tij, kështu që unë nuk e shoh se si hetimi për shkarkimin e tij mund të ketë shumë efekt. Votuesja Bernadette Rainsford thotë se ajo mbështet një demokrat për president, ish-nën presidentin Joe Biden. Ajo dyshon se rezultati i procesit të hetimit për shkarkimin e presidentit mund të ndryshojë mendjen republikanëve në komunitetin e saj. Nuk besoj se do të ndryshojë mendjen, të shohim se si do të rrjedhin gjërat. Zgjedhjet paraprake në Wisconsin do të mbahen më 7 prill. Demokratët dhe republikanët në të gjithë shtetin do të votojnë për kandidatin e partisë së tyre, që do t'i përfaqësojë ata në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Rudy Giuliani, avokati personali i presidentit Trump dhe një figurë kryesore në presionin ndaj Ukrainës për të nisur hetimet për të përfituar politikisht Trumpi, thotë se ai do të dëshmonte në gjyqin për shkarkimin e presidentit dhe do të bënte gjithçka që mundej për ta nxjerrë atë të pafajshëm. Do të dëshmoja, do të jepja leksione, do të jepja përmbledhje faktesh, tha Giuliani, ndërsa mbriti të martën në një darkë me gravatë të zezë në festën e vitit të ri në pronën e presidentit Trump në Florida. Giuliani ish kryetari i Bashkisë së New Yorkut dhe mik i ngushtë për një kohë të gjatë i presidentit Trump, nuk pritet të jetë një nga avokatët e tij që do ta mbrojë atë në një gjykim të Senatit që ende nuk është planifikuar, me këshilltarin e Shtëpisë së Bardhë, Pat Cirillo, që ka gjasa të jetë avokati kryesor i presidentit Trump. 2019 do të mbahet mend si viti kur dhoma e përfaqësuesve ngriti akuza për shkarkimin e një presidenti të Shteteve të Bashkuara për herë të tretë në historinë e Amerikës, ndërsa shanset për shkarkimin e presidentit Trump në vitin 2020 nga Senati Amerikan me shumicë republikane janë pothuajse zero. Betejat mes ligjvënësve mbi procesin e hetimit nxorën në dritë për çarjet e thella partijake që po ndryshojnë debatin politik këtu në Shtetet e Bashkuara. Korrespondentja e Zërit të Amerikës në Kongres, Catherine Gibson, njofton mbi ngërçin politik të vitit që lan pas. Votimi më serioz që një kryetar i dhomës së përfaqësuesve mund të shpallë është ai me të cilin vetëm 2 presidentë amerikan ishin përballur përpara presidentit të tanishëm Donald Trump. Faktet janë të pakontestueshme. Presidenti abuzoi me pushtetin për përfitim personal politik në kurrizë të sigurisë son kombëtare, duke ndalur ndihmën ushtarake dhe një takim të rëndësishëm në zyrën ovale në këmbim të një njoftimi për një hetim ndaj rivalit të tij politik. Por faktet e telefonatës së 25 korrikut mes presidentit Trump dhe homologut të tij Ukrainës Volodymyr Zelensky, që quan në fillimin e hetimit 3 mujor të dhomës së përfaqësuesve dhe në 80 orë dëshmi publike, janë debatuar ashpër dhe përfunduan me ngritjen e akuzave nga dhoma e përfaqësuesve ndaj presidentit Trump për abuzim të pushtetit dhe pengim të Kongresit. Our nation is founded on the principle that we do not have kings. Vendi ynë është themeluar bazuar në parimin se ne nuk kemi mbretër, kemi president dhe kushtetuta është busulla jon.
Kur shihni diçka që nuk është e drejtë, ju keni një detyrim moral të thoni diçka, të bëni diçka. Not fair. You have a moral obligation to say something, to do something. Demokratët argumentuan se presidenti Trump kompromentoi demokracinë amerikane duke ftuar ndërhyrjen e huaj në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. When the president sacrifices our interests, our national Kur security, presidenti sakrifikon interesat tona, sigurinë tonë kombëtare për të rizgjedhur veten, ai sakrifikon vendin tonë për përfitimet e tij personale. Kjo rrezikon idenë dhe mendimin se Amerika është një vend i ligjeve, jo i burrave. that idea holds that we are a nation of laws, not of men. Në fund të shtatorit, Shtëpia e Bardhë publikoi një përmbledhje të bisedës telefonike të 25 korrikut pas një ankese të një informatori për sjelljen e presidentit Trump, duke nxitur interpretime të ndryshme nga Shtëpia e Bardhë dhe demokratët. I have to put up with Unë duhet të merrem me ligjvënësin Adam Schiff për një bisedë telefonike perfekte me presidentin e ri të Ukrainës. Ishte një thirrje telefonike perfekte. call. Republikanët kritikuan mënyrën se si demokratët e trajtuan hetimin. Ata ruajtën unitetin në mbrojtjen e presidentit, duke argumentuar se demokratët po përpiqeshin të rrëzonin rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2016. They hate the 63 million. Demokratët i urrejnë 63 milion njerëzit që votuan për presidentin. Retorika e ashpër bëri një kthes shqetësuese në tonin dhe përmbajtjen e debatit politik në vend. We are in a state of heightened partisan polarization. Ne jemi në një nivel të ngritur polarizimi partijak. Nuk ka dyshim që ky polarizim ndikon në atë që po ndodh tani me hetimin për shkarkimin e presidentit. Ne nuk e kemi parë këtë lloj polarizimi në hetimet për shkarkimin e presidenteve Clinton dhe Nixon. Në fund, debati ndryshoi pak mendime në Washington ose në mesin e votuesve në pjesën tjetër të vendit, siç treguan sondazhet. Votimi i fundit për ngritjen e akuzave u bë pothuajse tërësisht përgjatë linjave partijake, duke përgatitur skenën për një betejë të ashpër në fillim të vitit 2020 mbi gjyqin ndaj presidentit Trump në Senat. Për shumë njerëz, dita e martesës është diçka për cilën ata kanë ndruar që të vegjël, por për qindra e mira vajza të reja në Shtetet e Bashkuara vetëm mendimi për këtë ditë u sjell ankth dhe kjo për shkak të një problemi të hershëm, atë të martesës së tyre në moshë të pitur. Korrespondenti i Zërit Amerikës Anush Avetisian sjell më shumë hollësi mbi përmasat e këtij fenomeni në Shtetet e Bashkuara. E tradhtuar nga familja e saj, kështu i përshkruan 15 vitet e martesës me shkusi Freddie Reis, e cila u rit në një komunitet ortodoks hebren në Brooklyn të qytetit të New Yorkut. Pasi dështoi në përpjekjet për të divorcuar dhe pas diplomimit me gjithë shansat e pakta, Freddie Reis dhe 2 vajzat e saj u larguan nga shtëpia. Familja dhe komuniteti ku unë jetoja më konsiderojnë të vdekur edhe pse kanë kaluar 10 vite. Situata e saj e shndroi Freddie Reis në një aktiviste të vendosur për të luftuar kundër martesave me detyrim të fëmijëve. Ajo themeloi në New Jersey organizatën jo qeveritare Unchained at Last, me qëllimin për të ndihmuar viktimat e martesave në moshë të mitur. Përpjekjet e saj në vitin 2018 bën që New Jersey të shndrohet në një nga 2 shtetet amerikane që e ndalojnë me ligj martesën në moshën 18 vjeç. Është tronditse. Kur nisa punën si aktiviste, martesat poshtë moshës 18 vjeç ishin të ligjshme në të 50 shtetet. Mosha 18 vjeçare është e rëndësishme sepse para kësaj moshe nuk gëzon të drejtat që nevojiten për të mbrojtur veten nga një martesë e detyruar. Në shumicën e shteteve amerikane lejohet martesa në moshën 16 vjeçare. Në 2 prej tyre martesa është e lejueshme që në moshën 14 vjeç dhe në 13 shtete të tjera nuk ka fare një përcaktim ligjor rreth moshës për lidhjen martesë. Shteti i Idaho ka shkallën më të lartë të martesave që fëmijë në vend, me më shumë se 400.000 të tilla mes viteve 2000 dhe 2010. Demokratja Melissa Wintrow dështoi këtë vit në përpjekjet për të rritur moshën minimale në 16 vjeç. With the history and conservative nature of this state, I proposed what I thought was a very reasonable compromise to at least... Duke patur parasysh historinë dhe natyrën konservatore të këtij shteti, propozova një kompromis të arsyeshëm, moshën 16 vjeçare, që ligjërisht pranohet si moshë për marrëdhënie intime. Sipas rregullave thuhet një fëmijë mund martohet me pëlqimin e gjykatës nëse është në interesin më të mirë të shoqërisë. Ky tregues është pasqyrimi i vlerave të prapambetura. It says, quote, if it is in the best interest of society. And that is a huge indicator currently that basically a reflection of, I think, outdated values.
Në vitin 2019, Louisiana e rriti moshën minimale të martesës në 16 vjeç dhe vendosi që diferenca në moshë mes bashkëshortëve nuk mund të jetë më shumë se 3 vjet, kur njëri është nën moshë. Forumi I familjeve të Louisianës ishte mes atyre që e kundërshtuan ndryshimin. Here in Louisiana, we greatly value marriage and Ne vlerësojmë martesën dhe besojmë se është një institucion I rëndësishëm, qëndron në themelët tona të kulturës dhe shoqërisë sonë, siguron dhe ndihmon në rritjen dhe edukimin e fëmijëve. Debati për moshën minimale të martesës mori një kthes të errët që duket sikur e denigron martesën. Ligjvënësit dhe aktivistët kundër martesës së fëmijëve thonë se problemi është më I thellë se sa një debat mbi familjen. If you look at the demographics of the kids getting married, I mean they're white. Po të shohësh demografinë e fëmijëve që martohen, ata janë të bardhë nga klasa e mesme. Ky është problemi ynë dhe është rrënjosur thellë në historinë e seksizmit në vendin tonë. Është e qartë që është një shkelje të drejtave të njerëzit. Ka ulumtime rreth të zhvillimit të trurit që thonë se fëmijët nuk janë të gatshëm të marrin vendime të qëndrueshme për jetën dhe të ardhmen e tyre. Për aktivisten Freddie Reyes nuk duhet vënë fare në diskutim nëse duhet ndaluar me ligj martesa e fëmijëve, pasi siç thot ajo qeveria amerikane I dënon tradita të tilla që ekzistojnë në vende të tjera, duke I quajtur shkelje të drejtave të njerëzit. Sipas të dhënave të mbledhura nga organizata Unchained at Last, më shumë se 250.000 fëmijë janë martuar mes viteve 2000 dhe 2010, dhe shumica e tyre janë vajza nën moshë të martuara me burra të moshuar. Në tetor të vitit 2019, forcat ushtarake turke u futën në Sirinë Veriore dhe morën në kontroll një territor të madh të pushtuar nga kurdët. Ofensiva krijoi 300.000 refugjat, shumë prej cilëve u zhvendosën drejt rajoneve autonome kurde në Irak. Kjo që do të ndiqni më pas është historia e refugjatit 7 vjeçar Havas Mesud dhe jetës së tij në një kamp refugjatësh në Irakun Verior. Në mbrëmje kishte shumë shpërthime dhe unë isha tepër I friksuar. 7-vjeçari Havas Mesud dhe familja e tij u larguan nga qyteti I tyre verior I Siris, Kamishli, dhe u tuan rreth 250 kilometra drejt kampit të refugjatëve në Bardarash të Irakut, menjëherë pasi filluan operacionet ushtarake turke në Sirinë Veriore në tetor të vitit 2019. Ata janë mes rreth 13.000 refugjatëve sirian që tani jetojnë në kampin Bardarash në veri të Irakut. Jeta ime këtu është më e mirë, këtu nuk ka shpërthime. Për mua gjëja më e rëndësishme është që situata në Kamishli të përmirësohet në mënyrë që të mund të kthehemi në shtëpitë tona. Në këto çadra na kap depresioni. Në orën 8, ne zakonisht hanim mëngjes dhe shkonim në shkollë. Pastaj ktheheshim në shtëpi dhe vizitonim gjyshit, luanim me shok dhe pas drekës bënim një sygjumë. Baba im kishte një motociklet dhe pas dite udhtonim me të drejt shtëpisë së gjyshit. Nëna ime punon pa pushim, ajo lan rrobat dhe ndërron pelenat e motrës. Më vjen keq kur e shoh në këtë gjendje. Në Kamishli nuk ishte ashtu. Mbi 13.000 refugjatët e vendosur në kampin Bardarash janë vetëm një përqindje e vogël e afro 200.000 njerëzve të shpërngulur që nga tetori, disa prej tyre me kosto të lartë. Kemi paguar një kontrabandist $350 për udhimin, morëm para hua dhe shitëm televizorin, pjatalarsen dhe gjithçka tjetër për të paguar për largimin nga vendi. Në Kamishli gjendja jon financiare ishte e mirë, por këtu situata është e keqe. Kishim para, por nuk na kanë mbetur shumë. Nëna ime I kërkon babait tim të blej ushqim për fëmijët, por babai im nuk ka para. Gjyshi dhe gjyshja e Havazit ende jetojnë në Kamishli.
Ambashin. خانه بكروس خور بخورنا ما هي يا ابو قمنا كم خانه دخون ان اردوغان هنا طيارات افيجه لا هو نما Me një të armë të paqartë, Havaz vetëm mund të shpresojë për një të nesërme më të mirë. هي رقيب هاد ما يا قومي كل زمان عز خواجم بما مشتاق بازارو كبعين ماشيكي ودانني Unë dua të bëhem mësues në mënyrë që t'i mësoj fëmijët, thot ai. كيسنا بالكرد اللي مري كل جين Miliona njerëz janë zhvendosur në New York në kërkim të një jete më të mirë dhe qyteti ka dokumentuar me kujdes të dhëna për shumë prej tyre. Një zyre veçantë në qytetin e New Yorkut që merret me arkivën ka ruajtur të dhënat shumta që nga filmimet apo fotografitë deri tek pasaportat e skanuara e madje edhe shkëmbimet me letra të kryebashkiakëve me njerëz të famshëm. Miliona njerëz tërhiqen nga stili i jetesës në New York, pamjet mahnitse dhe mundësitë që ofron ky vend unik. Një zyre e posaçme e bashkisë dokumenton të dhëna të shumta për njerëz të rrallë dhe zhvillime interesante. Brenda një kasaforte të vjetër dhe gjigande ruhen fillimet e qytetit të New Yorkut, certifikatat e para të shtetësisë për njerëz të gjitha gjinive, komsive dhe racave. Michael Lorenzini është punonjës i bashkisë që merret me arkivën dhe median. Jewish residents who applied to be burghers, they were denied. Një numër hebrej u refuzuan dhe ju tha që të bënin peticion nëse kjo nuk u dukej e drejtë. Faktikisht ata bën peticionin dhe u kthyen deri në Amsterdam. Drejtorët e kompanisë Dutch West India këmbgulën që atyre t'u jepet shtetësia. Of the Dutch West India Company. Arkiva e bashkisë u krijuar rreth 40 vjet më parë, por ka provuar të jetë e veçantë dhe rrallë gjen një arkiv të tillë në qytetet amerikane. Në dhomën e errët po digitalizojnë rreth 5 milion fotografi të shkrepura para se të ekzistonin hartat e kompanisë Google. Departamenti i Financave të bashkisë fotografoi çdo ndërtesë të qytetit që paguante taksa. Këtu gjen foto të lagjeve, ish kryebashkiaku të ndjerë Ed Koch në metro, e madje edhe pamje të brendshme të apartamentit të artistit Andy Warhol. Po ashtu edhe një koleksion gjigant të skenave të krimit. Fotografi Matt Miner merret me arkivën e bashkisë. The strangest thing that I had to photograph was a suitcase that we Gjëja më e çuditshme që kam fotografuar është një valixhe që ishte pjesë e një gjyqi të një vrasjeje mafioze në vitet 1920. Brenda saj ende gjenden njolla gjaku nga vrasja. they disposed of the body. Por për Kenneth Cobb, miliona dosje penale nuk janë thjesht dokumente, por ngjarje familjare, tragjedi, dramë dhe pjesë e historisë. 93, 94, 95. Poor Mr. Moses. Moses Rosen u dënua sepse kishte 2 gra. Të gjithë pjesëmarrësit në këtë dëndhi ishin rus. Shkëmbime letrash mes kryebashkiakësh, certifikata lindje, raste të lidhura me kërkimin e njerëzve të humbur pas 11 shtatorit, madje këtu gjen edhe dosje misterioze. Arkivat nga Departamenti i Shëndetit të rreth 160 viteve më parë tregojnë mbi transportimin e kufomave gjatë luftës civile për të menjënuar përhapjen e sëmundjeve në qytet. Një arkiv mjaft e pasur që mund të tregojë më shumë për qytetin e New Yorkut se sa askush tjetër, thot arkivisti Kenneth Cobb. April 24th, 1865. The name of the deceased person, Lincoln, Abraham. 24 prill 1865, emri i të ndjerit është Abraham Lincoln, i moshës 56 vjeçare, vendi i vdekjes Washington. Kolona thot nga sëmundje, por në të vërtetë ai u qellua me revole. Nuk kishte rëndësi se kush ishte personi, kjo praktikë regjistrimi ndiqej për të gjithë. Listed the name right there. Zyra e arkivës në qytetin e New Yorkut është e hapur për publikun. Kushdo mund të vizitojë për të parë ndryshimet që ka kaluar qyteti ndër shekuj, thot zoti Cobb. Njeriu mbetet njeri, gjërat nuk kanë ndryshuar. Ishte ky ditari sotëm, natën e mirë dhe mirupafshim.